Në kohën kur një pjesë e qytetarëve të Kosovës i kanë kthyer sytë dhe shpresat ka Hungaria për një jetë më të mirë, ka dikush që këto të dyja i ka kthyer ka vendlindja. Albin Bukiqi, 17 vjeç nga fshati Vukovc i komunës së Drenasit, në fillim të muajit shkurt u nis për të emigruar drejt Gjermanisë, por shpresat për një jetë më të mirë ju shuan shpejt. Tash për tash, dëshira më e madhe e tij është që të kthehet sërish në Kosovë prej nga unis. Vëllai i Albinit, Gëzim Bukiqi, rrëfen për përjetimet e të vëllait derisa ai arriti në Gjermani. Vllau nis për 50, data i 50, edhe kur ka 11 nis me autobus të akşamit, edhe kur ka mrinje atje në Merdar, e kanë kthy apet me autobus, tani apet premte në nis për s'dët, autobusi u nis pej Prishtine, u nis për Merdar, edhe atje në Beograd, peja nina e ka pague autobusin dhe në Sobotic, e ka pagu, tani ato e kanë nxorr në Hungari edhe 10 ditë, 5-50 deri par prom, në 10 ditë kështu kanë nejtë në kamp. Mbasi Gjermania për emigrantët kosovar po shihet si vend shprese për të ardhme të sigurt, por Gëzimi thosë se vëllai vet Albini nuk e gjeti këtë fat atje. Në Gjermani për trajtojnë keq se ma keq se ato prom të natën ka flejt jashtë, kampit, nuk e di të cili kamp u kanë, të natën ka flejt jashtë, ajo ka të hub mal, pa kena udhëzu për më kthy në kamp edhe u kthy nga të kampit edhe tha nuk po m'lajnë. Tha si për po më gjojnë si jam kosovare kështu, tha nuk po m'lajnë. Albini madje pati probleme të qëndronte edhe në kamp, atë e larguan prej aty. Ai tash nuk e di as vetë se ku është. Kur e therrën prom, tha më kanë lënë, tha veç vetë, tha si janë mo ata shoqënie, si janë kanë me mua. Edhe mo tha më kanë lënë, tha mi ditë, tha jam të shku molit. Tani për s'dët i këna thonë këthev ku je ka në re, deri në 4 sabaj, tani më në thonë që shka po bëhet, tek po bëhet. Tash ku është vëllau sot? Tash që nuk e di as vetë, a on në kamp, a nuk e di, se nuk pa din edhe me tregue venin. Mbi të gjitha, Gëzimi u kërkon institucioneve të Kosovës që të bëjnë ç'është e mundur dhe ta kthejnë vëllain e tij në Kosovë.